Pas pensionimit, veterani arsimit nga Glamniku krijoi diçka unike. 72 vjeqi shtëpinë e tij e ktheu në qendër inhalatore, e cila përmes bleteve thot se shëron shumë sëmundje. Me bletë këm fillua me punuën 2010 si hobist me dy koshere bletë, dal nga dal, tu e ledzue, tu pot mirat edhe materiale prej bletës, këm fillua mu marë me të madhe, tani tu e rritë numërin e bletëve, për momentin tha e ceka se janë 275 bletë. Bletë kërkojnë kujdes si kur një fëmi. Dhe thëtë është puna ndër punët më të rënda që janë për një njeri që merët me një veprimtari të caktuar. Jo marrë edhe me ndërtimtari, edhe me mësuesi, por bletari është ma e vështirë, ma e rëndë se gjitha profesionet tjera. Nga se bleta duhet kujdesesh, për bletën duhet kujdesesh si kur me një fëmi të vogël. Dënë për kushtim të madhë, dënë edhe një dashtë. Për ndryshe, pa e dashtë nuk mund të merresh me bletari. Nga kurreshtja, gjithëherë lexoj edhe mundohem me mësue risi gjona më të reja për bletari, nga se bletaria tani është shkencë, edhe pse shumë pak dihet për bletari, dhe për bletën për gjithësi, në krahasim me shkencë atjera, mirë po tu pa që bleta është botën veti, kum lexuar në internet, e kum pa se për postmirave materiale shumë ma shumë ka të mira shëndetësore nga bleta se sa të mirat materiale. Kum lexue për inhalimin, kum pa se është çudi bërës, mrekulli bërës, është aplikuar në Sloveni ma përpara, tash aplikuar në gjitha shtetet e perëndimit, këtu shtetet për rreth, me të madhe shëron smundjet e frymales, krye, këput, moshkrit, asmen, bronhet, për stresin, lufton stresin, onë këthin, tensionin e gjakut e stabilizon, migrenën e shëron, do të po çka kryesorja e ngrit imunitetin e njeriu. Në këtë qendër inhalatore janë vendosura 3 bletë me nga 40-50.000 individ e mbushur me bletë e bashkë me bletë me gjitha produktet e bletës si që është mjalti, poleni, propolisi, qumshti i bletës, helmi i bletës, nektari, dylli, e gjitha këto zbërthehen në ajrë, e ajrin e marrim në përmes inhalatorit, merret në këtë mënyrë, inhalatori apo ventilatori është i kyqur në rrymë, e të shohet deri në 4-5 shkallë dhe përmes këti tubi ose gypi e thithim ajrin nga bleta me gjithat mirat e nga produktet e bletës që janë mërënda në koshere. Kjo qendër inhalatore është e para e llojit të tillë në Kosovë. Gjithëherë më kanë përkro, gjithë janë edhe për risi, e kjo është risi unë këto në Kosovën tonë, pra është aplikohet për herë të parë në Kosovë, nga se ka në Shqipërinë, Maqedoninë, Serbië është aplikohet dhe maherët, për në Kosovë është aplikohet për herë të parë në Kosovë. Dhe tëtë më kanë përkro gjithë, edhe kolegë, edhe familjarë, edhe kanë përgëzuar bletarë dhe gjithë për një ide të tillë.
Zotri Hilmiu thot se interesimi për të inhaluar është i madh dhe pacientët vinë nga gjithë Kosova. Në fund, ai u apelon të gjithë atyre që kanë probleme shëndetësore të vinë e të kurohen përmes mënyrës së tij natyrale.